duke ju referuar që Partia Socialiste mori një mandatin e tretë dhe ju të, si parti do të ishit më të bashkuar me njëri tjetrin. Nga ana tjetër Petro Koçi ka lëshuar shumë akuza ndaj jush. Ndaj meje? Ndaj meje? Ndaj bashkisë. Tash këtu je duke abuzuar. Tu e duke abuzuar me dashje apo pa dashje, nuk e di, jo, të lutem. Jo, këto nuk i bën dot ato diversione. Jo. Këto diversione nuk i bën dot me Partinë Socialiste, sepse në asnjë moment në deklaratat e deputetit Koçi nuk është bërë asnjë insinuat për bashkinë. Problemet e shqetësimet që ai ka ngritur kanë qenë probleme në parim. Padyshim që ne nuk jemi kundër tyre, edhe ne i mbështesim. Gjithë jemi dakord që atje ku ka abuzim, ku ka shkelje të ligjit, pa dyshim të hetohet, se cilit mbaj përgjegjësit e veta, por me që ma bëre këtë pyetje dhe të falenderoj, pa dyshim që për mua ka qenë një spekulim i pastër i shumë medjave, portaleve, etjera, dhe me dashje ose pa deshe janë munduar që të shtrëmrojnë një shqetësim ndofta real, apo që Zoti Koçi e mendon që është real, dhe ta kanalizojnë drejt bashkisë, sepse sigurisht këtu do të ishte edhe më interesante gjëja. Sepse duke vendosur një deputet përballë kryetarit të bashkisë, padyshim që ky është lajmi. Ndryshe nuk do të kishte lajm. Kështu që kjo është një abuzim. Edhe ju që bëhet pyetjen me dashje apo pa dashje, po çon cika. Në portalet kanë folur që SPAR ka mbritur në Bashkinë e Fejë dhe ka sekuestruar dosjet sektorale. Është vërtet? Edhe ky është një abuzim, është një fake news që është përhapur, nuk e di pse. Këto ndofta ju takon juve gazetarve që edhe t'i zhbironi, edhe të hetoni. Pse jo, edhe të përballeni ndofta edhe me njëri tjetrin. Por kjo është e vërteta. Pastaj, çdo institucion është i hapur. Për çdo hetim, për çdo dosje, për çdo procedur, pa dyshim, edhe ne jemi të hapur. Për çdo gjë që organet ligjzbatuese mund ta gjykojnë dhe ta mendojnë që mund të hetohet, mund të verifikohet, mund të shikohet, është zbatuar ligji apo jo, patjetër, pse jo, s'ka asnjë të keqe. Pra fakti që një institucion ligjzbatues shkon në një institucion për bërë një verifikim apo një hetim, kjo nuk është se është fundi i botës. Përkundrazi, është shumë mirë. Kemi gjë tjetër? Qytetarët tjerë, sepse sot qyteti vërtet ka qenë aty. Padyshim që ne sigurisht për aq sa kishim në dorë për ta eliminuar këtë gjë, që edhe kjo është e diskutueshme, sepse unë e thash që në fillim që kjo nuk është hera e parë që ndodh. Kjo ka ndodhur gjithmonë dhe këto lloj historish, këto lloj fusha mbetjesh, padyshim atë gjë do prodhojnë. E prodhojnë një herë në vit, e prodhojnë dy herë në vit, e prodhojnë një herë në 3 vjet apo ku diun, kjo është çështje tjetër. Por kjo ka qenë arsyeja që qen kryet herës, ne kemi qenë bindur që kjo histori duhet marrë fund. Dhe zgjidhja e vetme është trajtimi si pas standarteve TBS i mbetje. Dhe për fat në mirë, edhe pak dit janë realisht, që fjeri të shtoj përfundimisht nga kjo gangrene madhe që është këtu. Dhe gradualisht ne jemi duke zgjidhur ato probleme që kemi identifikuar që në fillim, duke vënë gishtin në plag, zgjidhëm besoj problemin e gjanicës, për pak dit zgjidhim problemin e mbetjeve urbane, dhe kështu do të vazhdojmë edhe me gjithë problematikat e tjera, që kemi identifikuar dhe që po punojmë fuqishëm në bashkëpunim me qeverinë qendrore, me kryeministrin për të zgjidhur për gjithë qytetarët e Fierit, por sigurisht edhe për gjithë rrethinat përreth. Shumë faleminderit dhe juve. Sigurisht ju sot erdhët këtu me ftesë të Luanit dhe të PD-s, por unë fakt do ta falenderoja nëpërmjet jush, sepse reklamë të mirë nuk ishte për ne, për hir të vërtetës, sepse po t'ju thoshja unë, ore hajde shikoni se po punojmë, jam i bindur që nuk do vinit. Se të punosh nuk është lajm. Lajm është që të bësh show. Erdhët shumë mirë, ja ku jemi në punë. Shumë faleminderit dhe juve, edhe të fala Luanit. Shumë faleminderit.